Artan Behrami, S'paku Albin Kurti nuk e ka bajt stafetën e Titës. Ti mundesh me thonë çka dush, a është dezertor, a ju ka dorëzu policijës, a nena, knena, çka dush, kërkush nuk nal ty me thonë çka mendon, ama stafetën e Titës nuk e ka bajt. Qato e dim krejt. A kryetari i partisë dolën prej luftës, sot është njeri që ka bajt stafetën e Titës. E ti jep deklarata sa dush, po populli nuk beson. Kjo është me rëndësi. Ti mundesh me thonë çka dush, se kërkush nuk nalë ti me folë në Facebookin tënd edhe me dalë në televizion. Me thonë çka don ti. A të beson populli? Jo. 70% pe votojnë Albin Kurtin, se se ka bajt stafetën e Titos.